nga Amerika në Kosovë. Gati 20 vite të jetës së tij I ka kaluar në trojet shqiptare amerikani Ken Bishop. Me qëllimin që të ofrojë mundësi dhe shpresë për njerëzit, ai ka zgjedhur Shqipërinë dhe Kosovën pa I ditur që do të jetoj kaq shumë vite këtu. Kam punuar në Amerikë për prej vitesh si inxhinier elektronike, elektrike. Edhe do më thënë Zoti na ka dhënë një kështu si një djenjë që duhet të shkojnë vend për të digmoj njerëzit që nuk kanë ata mundësi që kemi pas neve. Kemi punuar bashkë mjaft për veten, edhe kemi menduar të shërbesi vonëtar në një vend të huaj. Edhe, kur është të përmendur Shqipëri, Kosovës, ne ishim, kemi shprejër gati shmëri, kemi ardhur. Në 2005 në Shqipëri, kemi punuar atje për një 12 vjetë për një organizat humanitar. Edhe tani jemi vendosur në Kosovë për 6 vjetë. Kosovë, Shqipëri, ka këtë mirë pritje, është diçka madhështore këtu. Nuk njofëm këtë loj mirë pritje në Amerikë, ose I vendet të tjera. Është janë njerëzit të ngrotë, afrueshme, shoqërueshme, po që edhe stilën e jetesës nuk është si një garë që jeni duke vrapuar gjithë jetën, është pak më relax këtu, pa tjetër. Post të tjera, ai merret edhe me disa aktivitete të tjera si hobi. Unë jam bletërist, unë kam disa bletë, këtë boj për hobi, për edhe më shumë në këtë periudë të fundit, jam të marrë me alpinizmi, me hiking. Pa tjetër, jeni duke kaluar një kohë të veçantë në natyre, qetësi, të largoni nga këtë beton që kemi që jetojmë, të shkojnë në natyre është diçka e mënishme, por gjithashtu është ka shumë mësimin e jetës në mall. Nëse keni vendosur për të rinë tek majën, mos dërzoni. Do më thënë, ka gjerë të tilë që janë shumë sfidus, edhe kur rinë tek majë është një kënaqësinë vetë. Ken pati edhe një mesaj. Mesajën është rini këtu, sëpse më vërtet si ja vlenë, unë kam ardhër të japë kontributën që kam unë për të bëjmë vendi më të mirë, të cilë një ndryshimi pozitiv që ndryshme. Edhe kur shofëm gjithë njerëzit që I kanë që ka mundësi të ndryshoj vendi për të jep edhe kontributën e tërë për të largohur nga vendi, për më të vërtet ata kanë mundësi për të rri këtu dhe jep kontribut, bëjt një shteti më të mirë, një shtet që më vërtet mund jeni krenar si shqiptar të jetoj, të jo vetëm që ke gjak shqiptar, për ju jetoj në një vend të mirë. Amerikani që tash 20 vite jeton në Kosovë, thotë se mund të merret si shembull për faktin se si një person mund të arrijë qëllimet që ja vendos vetes, thjesht me përkushtim, pa marrë parasysh se nga je dhe ku jeton.